ishte organizuar në celulat e para të organizimit politiko-ushtarak në kuadrë të strukturave të lëvizjes koptore për shkrimin e Kosovës. Smail Latifi ish bashkëluftëtar i fitimit do të flasë për përkushtimin dhe idealin e bashkëluftëtarit e ti fitim durak. Dëshmorit kombit komandant Hekurit, pra Skënder Xhepit, nderuara familje e dëshmorit kombit Fitim Duraku, të nderuar familjarë të dëshmorëve, invalidë veteran të luftës, përfaqësues të strukturave qendrore, pra të institucioneve të Kosovës, deputet të Kuvendit të Kosovës, nderuar i kryetari i Komunës Rrahuesit, zoti Idres Behapi, Recep Selimi, Rizmi Krasnici, Nejta Soni, Afrin Boti, të ndëruar familjarë të dëshmorëve, jo vetëm ka komuna jonë, po edhe pjestar tjerë të familjëve të dëshmorëve të kombit, të pranishëm në këtë përvjetor përkujtimor jubilar, me rastin e rënjes heroike të dëshmorëve të kombit, Fitim Duraku e Skënder Xhep. Mbase fakti se kishte lindur në vendindjen e burrave të mëdhenjë, Barancuri dhe profesori Tushin Hoti, Fitim Duraku mund të konsiderohet njeri me fat. Fitimi ishte fëmija i pestë i prindërve Islam dhe Rabie Duraku. Kreu me sukses shkollën fillore dhe atë të mesme dhe vristrua student në fakultet e shkencave matematiko-natyrore drejtimi i gjeografisë. Koha kur studiant e fitimi dhe shokët e ti ishte realisht kohë e pushtimit e egër, robërie e padurushme, jetë rëndë dhe patë arë. Ata më shumë se gjithë shka tjetër u përcaktuan që t'i thynin akujt e trash të kohës në një kohë, kur më shumë se gjithë shka tjetër kishte nevoj për zgjim, nga gjumi gjatë. Ishte fillimi i hapjes e portës e lirisë, për t'i dhënë drejtim zhvillimit të ngjarjeve dhe vlimeve të mëdha që pashmangshëm çonin drejt përgatitjes dhe fillimit të kryengritjes së armatosë ushtrimtare. Si vërmimtar i lëvizjes kombëtare për shërimin e Kosovës, Fitimi ishte pishtar që ndriçonte rrugën e shërimit. Vullneti, përkushtimi, gatishmëria dhe vendosmëria e tij për t'i shkuar gjërave deri në fund ishin tipare dalluese të tij. Në këtë mision të shenjt ishte bashkë me shumë shokë të tjerë të idealit. Të ndëruar të pranishëm, për Fitimin, Skënderi dhe njerë si ai, nuk zuri vend nga trimi për ta kjo çështje ishte thjesht, për të zgjidhur sepse e dinin se liria as nuk blihet, as nuk falet, por ajo fitohet vetëm me luftë. E lufta për po vinte si nevojë dhe si interes i popullit për më shumë edhe si domosdoshmëri e kohës. Sot e nesër, sa herë që kujtojmë atë periudhë, është e pabesueshme se me çfarë motivi, vullneti dhe vendosmërie vepronin Fitimi me shokë. Të pagjumët si Fitimi, zonim të përgjumërit për ta flakur rubrim. Veprohej natën e ditën për dritën që ndisë të flakë zemrat e njerëzve liridashës, që po prisnin se kush më në fund do të mërtë mbi shpatulla luftën e vështirë dhe të pabarabartë me pushtusin serbë. Sa shumë përpjekje e flijime, sa shumë ëmbra të paralizuara, sa shumë jetë të kputura në moshën më të mirë, sa vujtje me rem, sa burgosje likuidime pa gjysh, sa shumë dëbime shqiptarësh nga trojët e veta, sa shumë protestat demonstratët të shtypura me gjapë e me hepë. I kishtë ardhur pra koha e ndryshimit thelpsor të rjedhave të historisë. I tëra i mlefë dhe urejtje grumulluar të kallin gjoksin dhe të gjitha këto ishin bazë mirë për të shtyrë njeriun tonë në ecjet pandalshme drejt në rrugën e pakthim të lirisë. Fitimi ishte bindur se çmimi do të jetë i lartë, sepse e dinte se nga eshtrat dhe hiri i heronjve dhe dëshmorëve është krijuar atë dheu, e nga jetat dhe gjaku i tyre zëfill liria.
Ushtria shkrimtare e Kosovës doli në ball të kolonës së gjatë të njerëzve që vetëm një qëllim e ideal kishin: ta luftonin Serbinë dhe të jepin jetë në liri popullit shqiptar. Fitim Duraku shquhej jo vetëm në agitacion e propagandë, jo vetëm në detyra për shpërndarjet ideje të shkrimtarit tek liridashtë, jo vetëm për të bashkuar sa më shumë bashkëmoshatare njerëz të tjerë në rrugën e luftës armatosur, por ai shquhej edhe në aksione të ndryshme, si duke shtektuar në përreziqet kufirë që ndanë të shqiptarët për të armatosur dhe për të armatosur bit dhe bijat që kërkonin fishek e pushë për luftën. Pas heroizmit të pashembur, deri në fillim të komandonit legendar Adem Jashari dhe familjes martirit të tij në Prekaz, si dhe luftës heroike të Haradinjave në Gozan të Dukagjinit, flakët e luftës e përfshinin edhe zonën e Pashtrikut. Lufta u ndez e ashpër dhe betejat ishin heroike, sepse Kosova kishte Adema, Homza, Muj, Luan, Bahreja, Grën, Shkerzena, Zahira, Kudo. Në anë Adreni kishin komandon 500, Bedrushin, Fejimin, kishin Fitimin, Visarin, Safetin, Sahidin, Tonin e Micin, kishin Bekimin, Dalipin, Ismailin, Habibin, Milaimin, Ilmiun, kishin Naserin, Agimin, kishte trima anadrini e Pashtriku aq shumë që bashkë me shumë e shumë trima nga treva tjera luftonin dhe po jetë gjatë e jetë luftës tonë për liri. Me kthimin e komandantit Gjelen Hajda Toni, i cilja do të ditë ndodhe në Kroaci dhe Shqipëri, se bashku do të veprojnë në lukën e Shqipëve, me komandantin e formacioneve Lumi, Qeliku, Guri 3, njësitet Plumbi, njësitet e Ramush Haradina në zonën operative të Gazini, dhe Ministri 5 korrekt të vitit 1998 u azën pritën dhe i thyjnë keç forësat serbe që këshim syrë në drejtim të Malishevës. Fitimi me bashkëluftarë dha një kontribut të madhë një riorganizimin e brigadës 124 që ishte e përqendruar dhe kërkonte në fshatin Riti. Përsëri në këtë kohë, Fitim Duraku do të niset paramartim në Shqipëri. Atje do të takohet me Muhamet Mansurin, Hysni Durakun, Hydan, Isakun, Ismetin, Sedatin, Sinonin, të cilët do të bijen dëshmorë në Pashtrek me datën 4 dhjetor vitit 98. Fitim Duraku, se bashku me një grup bashkëluftarësh, jam synë marëm të Pashtrikut dhe pas disa ditësh e netësh marshimit të vështirë, rikthehen me armatime e me më shumë besim në fitore. Mune këtë ditë, kur u kthye Fitimi, në ditën e premtë të 6 nëntorit të vitit 98, bijen heroikisht Toni e Miqi, Bektesh Haliti, Neziri Meri dhe Hamdia Erizi. Rënja Toni dhe Miqi dhe shokëve të luftës ishin humje të mëdha dhe të dhimbshme që Fitimin nuk e thyen, por e forcuan edhe më shumë. Në këtë kohë Fitimi caktohet komandant togu i policisë ushtarake dhe nuk ndahej dot nga Bekim Gashi e Enver Duraku. Me 21 janar të vitit 1999, luftarët Fitim Duraku, Xhavet Elshani, Mustafa Bajraktari, Skender Xhepi, ishin ngarkuar nga komanda brigadës 124 për të shkuar në zonën operative të Dukagjinit për t'i dërguar municione dhe predha antitank. Në përballje me pritën armike, Skender Xhepi, komandant Hekuri, bie dëshmor dhe mbetën të plagosur Xhaviti, bashkëtori i ndjerë tashmë Mustafa Bajraktari dhe Fitimi. Vlen të theksohet se Fitim Duraku ashtu i plagosur por kthehet dhe tërhesh nga makina trupin e komandant Hekur, ku edhe merr flak të reja nga shpërtimi predhave dhe municionit, pasi tashmë kishe marr flak makina me cilën ata udhtonin. Trupi Skënderit tërhiqet, ndërsa të plagosurve u jepet ndihma par në krusht të madhe nga mjeku i luftës dhe humanisti i madh doktor Faradin Hoti dhe doktor Xhemaldon. Më pastaj Fitimi bartet në spitalin ushtarak Pagarushës, ku do të trajtohej nga doktor Agim Hazrolli. Fitimi, edhe pse i plagosur rënd, duke luftuar me vdekjen, afër vetës kishte bapi Islamin, i cili u kujdes për Fitimin dhe ushtarët e plagosur që ishin plagosur në vijat e frontit. Mjekët që e kanë pasur nën kujdes dëshmojnë si Fitimi nuk u thyje shpirtërisht dhe moralisht asnjëherë. Ai nuk lëshoi pritme edhe pse kishte ndërhyrje të shumta kirurgjike. Bashkim Kryeziu, një ushtar i zonës operative Dukagjinit, i shtrirë në spitalin e Pagarushës, thotë se nuk kam parë burrë më trim me gjithë ato plagë që i ka pasur. Kur nuk është ankuar nga dhimbjet, por ka qenë krenar me to. Kur vinin shokët për vizitë, gjithmonë i pyeste për të arritur atë ushtrisë shëndetësore të Kosovës në terren. Siç thot bashkimi,
Fitimi ka ndërruar jetë duke busqeshur dhe duke përmendur emrin e djalit të Xhaxhait, Enverit pra, i cili më pas do të bie dëshmor për të bashkuar së bashku në altarin e lirisë. Fitim Duraku vdes nga plagët me 4 prill të vitit 1999 në malet e Kleshkës, ku varroset me ndërime të larta ushtarake. Fitimi i dha dheut edhe babajnë Islamin, 4 xhaxhallarët Muharremin, Eçremin, Ismetin, Isretin, djallën e Muharremit, Agimin, djallën e Eçremit. Lavdi veprës të dëshmorit kombit Fitim Duraku, lavdi Skënder e Xhepit, komandant Hekurit, qofti paharruar për jetën mot kujtimi dhe vepra e pavdekshme e heronjve dhe dëshmorve të dëvë.